Martirët, Manueli, Isabeli dhe Ismaili. Ishin vëllezër persian të cilët vun kurorën e pavdekshme të martirizimit më 17.6. të vitit 362. Jati ishte adhuruesi i zjarrit, por ëma ishte e krishter në sajt të priftit Evnoik ose Evnik, që kaliste bijit e saj. Dikur perandor Juliani, pra në vitet 361-363, kërkoi ndërmjetës nga mbreti persian për të lidhur paktin e paqes. Ky dërgoi shenjtorët e shkolluar të cilët u pritën me shumë dërime. Por, kur Julian Shkelesi dhe oportarët e tij bënin flijime tek perënditë gjatë festës, të tre të dërguarit qanin më njan për adhurimin e demonëve. I pikasen dhe me qënë se ata nuk u bindën për të bërë edhe ata flijime, u burgosën nga perandori. Ky i fundit më kotu përpoq ditën e nesërme që t'i tremte. Dhe në të kundërt filluan torturat. I fshikulluan deri sa umbulluan me gjak, i goshtuan në duar e këmbë në dërras dhe i varën, i gërvishtën me thonjë hekuri sa që u binin mishrat. Ndërsa luteshin, u shfaq ëngjëlli që u zbuti dhimbjet e padurueshme. Monarku largoi vëllan më të madh Manuelin për të dobësuar që ndresën vëllezërve më të vegjël. Ndërkohë, ai nuk mundi të gënjete dhe ndaj u doqi brinjët dhe sjetullat me lambada, por dashuria për Krishtin pra u hiqte dhimbjet. Ai u mundua që të thyente Manuelin por më kot. Edhe atij i doqën sjetullat dhe e mbështollën me kallama, të cilat i shtrëngonin duke e shpuar me mjete të mprehta. Së fundi, u ngulën në kokë dhe në shpatulla gozhda, u ngulën ashkla në thonjë dhe u pren kokën. Tirani, duke e parandiri se lipsane do t'i merrnin besimtarët, kishte urdhëruar që të digjeshin, por u hap dheu dhe i fsheu ato, kështu që shumë njerëz besuan. Pas dy ditësh u riap dheu dhe u adha besimtarve lipsanet, të cilat kundërmonin erë të këndshme dhe ishin mrekulli bërse. Renegati u vra në luftë me persianët pra në vitin 363, sepse pakti mbeti për gjysmë për shkak të sjelljes së papar dhe të parrëfyeshme ndaj ambasadorëve të tyre.